Sa më ka marrë mali për këtë shkollë? Shkolla ka qenë aq e bukur, tani është e shkatruar. Për herë të parë në bankat e një klase, Bejdo ulë në shkollën Musine Kokalari. Qëndroi vetëm 2 muaj atje pasi tërmeti 26 nëntorit 2019 ndryshoi gjithçka. Në klasë të parë e kam bërë vetëm 2 muaj sepse kishte ndodhur tërmeti dhe kishim lëvizur. Në sumë mungon klasa. Po tani ku e bën shkollën? Tani e bëj shkollën në Beti Muça. Po e ke paradite si që bëj këtu apo si e bën? Në orën 2 paradites. Bejdo ashtu si 600 nxënës të tjerë të shkollës Musine Kokalari, këtë të njëjtën bojkotuan mësimin në shkollën ku mësojnë provizorisht, duke kërkuar nisjen e punimeve. Tre vjet në këtë shkollë dhe nuk shtyhet më shkolla mas dite. Vim në orën 2 i kemi 6, çfarë mund të bëjmë? Ne ikën çdo ditë, as mëngjes as darkë nuk shkojmë në shkollë. Është shumë e vështirë, nuk ja dalim dot. Të po ta kishim gjest do ishte përqendrimi më i mirë. Fëmia në orën 1 ka orarin e lojës dhe jo orarin e shkollës. Nëse do ishte në shkollën e saj. Report TV interesuar për Bashkisë së Tiranës, e cila thotë se donatori që ka marrë përsipër ndërtimin e shkollës së re, do t'i jepet leja e ndërtimit brenda një muaji.